Ashtu si që ishte lajmëruar, opozita e bashkuar ka rinisur pas ditën e sëmbartës protestat në qytetin e Durrësit për largimin e qeverisë. Kryetari i Partisë Socialiste Edi Rama nënvizoi se protestat do të jenë të pandalshme për të çliruar vendin nga kthetrat e oborrit të korrupsionit. Shefi opozitës akuzoi qeverinë për plaçkitjen e Shqipërisë përmes grabitjes së votave. Sali Berisha dhe qeveria e tij kanë lënë në balt Shqipërinë dhe shqiptarët. Kanë vjedhur zgjedhjet për të plaçkitur Shqipërinë dhe nuk janë në gjendje të përballojnë asnjë nga problemet që sot njerëzit kanë. Për ditë më shumë në kuriz, dhe gjithë ju e shihni se sa të pavërteta janë ato që Sali Berisha përsërit për ditë, duke thënë se si askund në botë rriti rrogat e pensionet, ndërkohë që rriten akoma më shumë çmimet dhe faturat e jetës përditshme. Krye Socialisti Rama deklaroi se majoranca refuzoi zgjidhjen e opozitës për një angazhim të përbashkët për zgjidhjen e problemeve të vendit dhe po përpiqet të mbulojë dështimin e saj duke hedhur balt mbi opozitën. Saliu nuk do zgjidhjet krizës, sepse nuk do të ballafaqohet me të vërtetën që fshihet në kutitë e zgjedhjeve të shkuara. Saliu nuk do të zgjidhë problemin e përmbytjeve, sepse nuk i intereson fati atyre për cilët derdh lot krokodili gjithë ditën. Saliu nuk e do zgjidhjen që ne i kemi ofruar për një angazhim përbashkët të gjitha forcave politike për Shqipërinë Europiane në rrugët që na ka treguar Bashkimi Evropian. Opozita shprehu edhe një herë qëndrimin për të vijuar betejën deri në fund me qëllim largimin e qeverisë. Në protestën e radhës të opozitës së bashkuar, të pranishëm ishin edhe aleatët Nart Ndoga e Evangjel Dule.